Zimi që ju është bërdhunë, sidomos në media, po dhe në piesën tjetër të shëqëris, shumë herë nga ka bërë ne si grade vajzat, mendojmë që po mirë më hajtë, se nuk është një fjalë në rrugë, ose një ngacmim seksual nuk është ashtë problematik. Ti shihe edhe në aspektin e legjislacionit, krimet seksuale, si nga institucionet e policisë, nuk merren seriozisht. Ti shko në polici për, dhe dje po më tregon të një shoqe e imja, kishte shkuar në polici për dhe të denoncuar një person që e përndishte, dhe polici i kishte thënë për aq kohë sa si e dëmtuar, s'ke asgjë fizike, nuk kemi ç'të bëjmë. Domethënë në këtë vend pritet që ti të gjakosesh, të rriesh të bësh për vdekje që të të marrin seriozisht dhe ta konsiderojnë dhunë. Në momentin që ke forma të tjera dhuna, ato nuk merren seriozisht. Gjeni, po pse thua pse është normalizuar dhe në media dhuna ndaj grave? Se ne të paktën po marrim edhe nga emisioni, ne shpesh herë kemi denoncuar, i kemi trajtuar. Nuk po flas për raste të veçanta, po flas në përgjithësi. Në mënyrë ke parë normalizimin e dhunës. Shife që në rasti, mënyra se si përdoren titrat dhe titujt ku ka vrasje ndaj grave, në shumë raste të çojnë që ti të fajsosh viktimën. Do me thënë, gjen një loj motivi që fajnë e ka pas kjo. Dhe që nëzit kjo, pas ta nëzit dhe gjukimin se ne për të gjukuar moralisht, për të luajtur rolin e gjyqtarit në shëqëri jemi të parët. Dhe kryesisht janë femrat ato që gratë ato që...